Në një ditë të prezencës së tij në Shqipëri, Papa Francesku kuptoi se shqiptarët kanë aftësinë të jenë më shumë se tolerant. Mbrëmjen e 21 shtatorit, pasi hipi në avion, në rrugën e kthimit për në Vatikan, ati shenjtë rëfeuse e muslimanët, ortodoksët dhe katolikët shqiptar, për cilin për te kufive shembulin e të jetuarit si vlezër. Nuk është fjala tolerancë që duhet përdorur për ju, por vëllazëri. Ju keni aftësinë e vëllazërisë dhe kjo shihet e bashkëtesa e tre besimeve fetare, islamikët, ortodoksët dhe katolikët. Edhe diçka tjetër që më bëri përshtypje është zhvillimi në kulturën e lartë të qeverisë si kësaj vëllazërie. Dëshminë e kësaj vëllazërie dhe besimit të palëkundur në Zot e ndjeu teksa me makinën e tij kaloi poshtë fotove të 40 martirëve në bulevardin dëshmorët e kombit. Ka qenë periudhe të mërshme dhe kur pash fotografi që nuk ishin vetëm katolik, por edhe islamike ortodoks, të cilë vendonë se u është thënë, mos besoni në Zot, ata besuan. Kjo dëshmon se Zoti ekziston dhe është dëshmi e vëllazërisë gjithashtu. Me gojën e tij ka folur me shqetësim për luftën e tretë botërore pas krijimit të shtetit islamik dhe gjen rastin të theksoj se Shqipërinë, një vend me shumicë muslimane, e ka gjetur si një komb që jeton me vlerat europiane. Ju thatë se është një vend me majorancë muslimane. Po, por nuk është vend musliman, por vend europian. Për mua kjo është një surprizë. Shqipëria është vend europian për kulturën, bashkëtesën dhe për historinë që ka pasur. Gazetarëve në avion, mes të cilëve dhe atyre të televizioneve kombëtare shqiptare, u tha se janë dashur 2 muaj studim për të kuptuar vuajtjen që kanë kaluar shqiptarët, veçanërisht në periudhën kur regjimi komunist u hoqi lirinë e besimit në Zot. E ju desh të gjente forcë, tha ai, të dëgjonte deri në fund dëshminë rrëfyer me përulësi nga Domë Ernest Roshani pas ditën e vizitës së tij në Shqipëri. Filio, Spiritu Santo.